Sot nuk është dita për të shtypur. Domethënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Është rasti që të shtypemi. Jo, është rasti që të lexojmë një çik. Por aty ta ngas llafin. Po të ishim në katë të dytë, do hidhnim libra dhe jo venezueliane nga balkoni. Po jemi në katë tretë, kështu që... Dhe jemi komplet izoluar, pra nuk ka dritare që hapen, kështu që këtë libri, qameti mund të godasim njëri tjetrin. Bjerë më. Kam këtë holandez është këmë duket, Michel Houellebecq. Kë është francez? Êshtë... Me që një unë. Po, edhe mund të kesh të drejtë, unë e mbaja mend për holandez, po si që jemi bërë, do me thënë, nuk po njofi më kush është kush. Michel Houellebecq është një fitues i shumë çmimeve dhe është i botuar ekskluzivisht nga Skanderbeg Books. Romani që kam në dorë është Harta dhe territori. Është flet në fakt, ke shumë të drejtë që flet për një personazh francez, pra mund të jetë. Po, është sapo e konfirmova. E konfirmova, pra në Wikipedia. Arsyeja pse unë e di për holandez është që meqë fillon me hollë. Jo, arsyeja pse unë e di për holandez është sepse njeriu për i cili më ka folur për herë të parë për të. Është një holandez. Ishte burri holandez i botueses. dhe unë flisë me shumë pasion për këtë dhe unë pata në kokën time pata një domethënë ky duhet të ketë një lidhje gjako për një fash ky do ta ketë komshi që flet kaq mirë për shikon në fakt un kam lexuar diçka grimcat elementare nuk më kujtohet tani edhe është shumë i bukur shkruan shumë bukur edhe un kam lexuar një libër ndër më të mëdhenjtë e letërsisë franceze është libri që kam në dorë është një libër që paska fituar dhe çmimin Goncourt. Harta dhe territori në Shqip. Përkthyer nga Saverina Pasho, nga frëngjishtja. Siç kishte ti drejt. Botimi është Skanderbeg Books. Un kam lexuar platformën e këtij. Dhe më zhdukur një libër shumë i mirë. Provokues. Kishte kohë që nuk lexoja libra kaq të mirë. Ja ta gjej. Ky është një libër i shkruar në 2010-ën, në frëngjisht La Carte et E le territoire. Qofse ka ndonjë francez në dëgjim, le të vi, po deshet hapë mua në frëngjisht. Ta përgjënjë shtroj. Shkëputa një pjesë nga kapitulli 8, sepse, ku diun, merdi si këshu për tu. Merdi si për ta lexuar. Mendova që është një gjë me cilën mund të lidhemi. Unë mendova që mund të lidhesha. Pas shumë sërollatjesh, hapja ekspozitës u vendos në 11 janar të mërkurën, ishte dita ideale sipas Merilinit. Të prodhuara me ngutë në një shtypshkronjë italiane, katalogët mbërritën në kohë. Ishin objekte elegante, madje luksoze. Nuk duhej kursyer këtu. Kishte thënë prerëzi Merilini, të cilës Franci i binte gjithnjë më shumë, kjo duke çuditshme, ai ndiqte kudo, nga salla në sallë sikone kur ajo telefononte. Pasi kishin lënë një tokë me katalog pranë hyrjes, kishin verifikuar se si ishin ekspozuar të gjitha tablot. Atyre su mbeti të bënin gjë tjetër deri në hapjen e parashikuar për orën 19:00. Dhe galerisi filloi të jepte shenja nervozizmi të dukshme. Ai kishte veshur një bluzë të çuditshme që ndisur si ato të fshatarëve slovak, që e kishte nxjerr mbi xhinsin e tij të zi dizel. Merilini, paraqet, verifikonte disa detaje në celularin e vet, kalonte nga një tablon tjetrën me Francin që si ndaje një çast. It's a game. It's a million dollar game. Aty rreth orës 6:30, Zhedi nisi të ndihet i lodhur nga lojë. Ky është fotografi, domethënë ky është personazhi, ëh. Kryesori i librit. Aty rreth orës 6:30, Zhedi nisi të ndihet i lodhur nga lojërat e dyndimësve. Ndaj tha se do të shkonte për një shëtitje. Thjesht do të dalë nëpër rrugë, do të eci pak, mos u shqetësoni. Ecja të bën mirë. Vërejtja dëshmonte për një optimizëm të tepruar. Ai e kuptoi sa po vuri këmbët në bulevardin Vincent Auriol. Makinat kalonin me shpejtësi duke çikluar, bën të ftohtë dhe binte shi me gjyma. Ja çfarë mund thuaj këtë mbrëmje për bulevardin Vincent Auriol. Një supermarket kazino, një pikë karburanti Shell, mbeteshin të vetmet qendra energjie të dukshme, të vetmet oferta shoqërore që mund të ndjellin kënaqësinë, lumturinë, gëzimin. Këtë vend me gjallëri, Zhedi i njihte tashmë. Në supermarketin kazino ai kishte qenë klient i rregullt, vite më radhë para se të merrte kthesen për të Fram Prix në bulevardin e spitalit. Sa për pikën e karburanti Shell, e njihte mirë edhe atë, i kishte pëlqyer të dielave, të furnizoja aty me Pringles dhe me shishe hepari. Por sonte si ishte nevoja, sigurisht ishte parashikuar një koktej, kishin porositur një catering.
Megjithatë ai hyri në supermarket me 10 klientësh të tjerë dhe mundi të vinte re më njëherë për mirësime të ndryshme. Pranë zonjës së librerisë, një raft për shtypin ofronte tani një zgjedhje të madhe gazetash të përditshme dhe revistash. Furnizimi me makarona të freskëta italiane ishte pasuruar. Përfundimisht, asgjë nuk dukej se mund të ndalte përparimin e makaronave të freskëta italiane. Dhe sidomos, ofertat për ushqim të shpejtë në market ishin pasuruar me një sallatë bar me vetë shërbim. Kretë të ri ku rreshtoshin një 15 varietete të mrekullueshme, dhe të cilat dukeshin shumë të shijshme, disa dukeshin shumë të shijshme. Kjo ndjellte të kthehej prapë aty, e ndjellte për vdekje, do të kishte thënë Houellebecq. Befas për mungesën e tij zhedi ndjeu një keqardhje të madhe më përballë sallatë barit, ku disa mesogra llogarisnin me dyshim vlerën kalorike të përbërësve. A i dinte se shkrimtari e pëlqente një lloj si ai distribucionin e madh, distribucionin e vërtet. Kishte qejf ta quante dhe dëshironte me gjithë zemër sikundër ai në një të ardhmë me pak a shumë utopike të largët, shkrirjen e rrjetit të tregtorëve në një supermarket global që do të mbulonte nevojat njerëzore. Do të kishte qenë vërtet mirë ta vizitonin bashkë këtë supermarketin kazino të rindërtuar rishtas, të binin me bryrë njëri tjetrit për t'i treguar sektorët e prodhimeve të reja ose një etiketim të ri ushqimor, veçanërisht shteruese të qartë. Mos vallë po e kaplonte ndonjë ndjenjë miqësie për Houellebecq-un. Kjo fjalë do të kishte qenë e tepruar, dhe Zhedi nuk mendonte gjithsesi se ishte në gjendje të provonte një ndjenjë të tillë. E kishte kaluar adoleshencën, vitet e para të rinisë, parën prej miqësive të forta, ndërkohë që këto periudha të jetës konsiderohen si veçanërisht të volishme për lulëzimin e miqësive. Pra adoleshenca, kishte pak të ngjarë që miqësia t'i vinte tani, në moshë të thyer. Por sidoqoftë ai e kishte vlerësuar në fund fundit takimin e tyre dhe sidomos e pëlqente shumë tekstin e tij, madje i dukej se kishte një intuitë të jashtëzakonshme, po të mbajë parasysh mungesa e dukshme kulturës artistike të autorit. Kuptohet se ai e kishte ftuar në çelin e ekspozitës. Houellebecq-u u ishte përgjigjur se do të përpiqej të kalonte. Çka do thoshte se shanset për ta parë aty ishin pothuajse zero. Kur i kishte folur në telefon, ai ishte si ndër ethe nga rregullimi i shtëpisë së tij tre dy muaj më parë, kur ishte kthyer për një farë pelegrinazhi sentimental në fshatin ku kishte kaluar fëmirin, shtëpia ku ishte rritur ishte në zjerë shitje. Kjo ishte dukur absolutisht e magjishme, si një shenjë e fatit, dhe kishte bler dhe kishte bler më njëherë. Madje pa diskutuar për çmimin, kishte mbartur plaçkat, shumica të cilave në të vërtetë nuk kishin dalë kurrë nga kutitë për kartoni ku gjendeshin fillimisht. Dhe tani po merri me mobilimin. Në një fjalë, ai kishte folur vetëm për këtë, dhe tabloja e Zhedit dukej të ishte shqetësimi i fundit. Zhedi gjithsesi kishte premtuar se do t'ia çonte sapo të kalonte për urimin dhe ditët e para të ekspozitës, ku shfaqeshin herëherë disa gazetarë të vonuar. Atyre rreth orës 7:30 të mbrëmjes, në çastin kur Zhedi u kthye nga galeri, vurire nga dyert e qelçta një 50 vjeç që qarkullonin në rreshta mes tablove. Njerëzit kishin ardhur në kohë. Kjo ishte me sa duke shenjë mirë. Merilin e pa nga larg, tundi grushtin në drejtim të tij si shenjë fitore. Ka njerëz me peshë. Tha ajo kur shkoi pranë saj, kur ai shkoi pranë saj. Pesha të rënda vërtet. Në fakt pak metra më larg ai vuri re Francin duke biseduar me François Pinon, të shoqëruar nga një grua e re magjishme, padyshim me origjinë iraniane, e cila ndihmonte për drejtimin e fondacionit të tij artistik. Galerisi i tij kishte një pamje të përvuajtur, tunde krahët në mënyrë kaotike dhe atë grim kohë Zhedi pa ditë dëshirë të shkonte në ndihmë, por pastaj erdhi ndër mend që diçka që e kishin ditur gjithmonë dhe që Merilinia kishte thënë cop para disa ditësh. Ai se kishte shokun kur heshte. Nuk ka mbaruar, vazhdoi specialisti i shtypit. E sheh tipin atje të veshur me gri? Ajo po tregonte një burrë të rinj nga 30 vjeç, me fytyrë inteligjente, i veshur jashtëzakonisht mirë me kostum, kravatë këpish që formonin një paletë me gjitha nuancat e grisë çelët. Ai ishte ndalur para gazetari Jean-Pierre, Jean-Pierre Pernod, duke drejtuar një mbledhje të redaksisë, pra shtitulli i pikturës. Një tablo e Zhedit, relativisht e vjetër, e para ku e kishte paraqitur temën e tij para kolegëve të punës. Kjo kishte qenë me sa i kujtohej një tablo veçanërisht e vështirë për të realizuar, shpreha e bashkëpunëtorëve të Jean-Pierre Pernod, duke dëgjuar direktivat e liderit të tyre karizmatik me një pleksi të çuditshme përnderimi e neverie që nuk ishte e lehtë ta jepje. Kjo i kishte marrë një 6 muaj. Por kjo tablo e kishte çliruar, menjëherë pasi ai kishte hedhur, pasi ai ishte hedhur tek arkitekti Jean-Pierre Martin duke lënë drejtimin e kompanisë vet. Atë kjo një tjetër tablo. Dhe në gjithë ato kompozime të mëdha që kishin për kuadër botën e punës. Ky tipi është bler si Roman Abramovicit për Europën. Saksoi Merilini. E kisha parë tashmë në Londër, në Berlin, por askur në Paris, ndonjëherë në një galeri të artit bashkëkohor, sidoqoftë. Pra pikërisht momentin që pa gjithmonë rreshtojmë blerësit, ne duhet ta ndërpresim.
Blerina, nuk e di pse mua më pëlqeu shumë ky kapitull, ndoshta nga që sapo kemi dalë nga ekspozita Orion Shimës. Në galerinë Fab, të cilën ja sugjerojmë. Dhe më duk shumë një sikur po shih, domthonë sikur futa një galeri tjetër. Në galerinë e artëve. Kush nuk ka qenë te galeria e Orionit në galerinë Fab, të bëjmë fal tek ekspozita Orionit në galerinë Fab, Turp TV nga vetja. Po ka edhe le të shkoj emigrant në Gjermani. Edhe dy ditë kanë ngelur. Nesër dhe pas nesër. Hyrja është falur. Është falur, sipas është falur, është falas. Dala me një tablo nën sqetull, se tablota e Orionit dhe nuk mban nën sqetull, janë çikë të vëlla. Nuk është dash falas.